Aderimi në NATO forcoi sigurinë tonë kombëtare, përmirësoi pozicionin tonë ndërkombëtar dhe hapi mundësi të reja për rritje dhe zhvillim ekonomik. Kështu deklaroi kreu i partisë opozitare LSDM-s Venko Filipçe me rastin e 75 vjetorit të NATO-s. Sipas tij, përmes antarësimit në NATO, LSDM ka konfirmuar përkushtimin e partisë për zhvillim, vlera demokratike, paqe të qëndrueshme dhe siguri. Rruga drejt antarësimit në NATO nuk ishte e lehtë, kërkonte vendosmëri, vizion strategjik dhe guxim për të marrë vendime për të mirën dhe të armën në qytetarëve. Socialdemokratët ndërmorën hapa vendimtar në këtë drejtim, që me marrëveshjen e presbës në vitin 2018, ndërsa 600 mijë qytetarë në referendum e konfirmuan rrugën e drejtë të hapun nga LSDM. Vëmëro Dëpëmoni është përgjigjur Filipçe për siç i quajtën ata, lavdatat e thurura për antarësimin në NATO. Antarësimi në NATO nuk është përfitimi i Venkos, por përfitimi i Venkos janë 10 mijëra njerëz që humbën jetën për shkak të Venkos të paaft. Ai në vend që të merret me politikë të lartë, duhet të përgjigjet nëse mendon ende se kabli është fajtor për djegjen e spitalit modular. Vëmëroja vlerëson se Filipçe dhe LSDM-ja duhet të thonë nëse ndjen fajtor që Maqedonia e Veriut dhe sot i ndjen pasojat e marrëveshjeve katastrofike të nënshkruara prej tyre.